над гадом! Përshëndetje, po nishni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku postime dhe fundit në botën virtuale në platformat të ndryshme që kanë bënë me ngjarjet kryesore të cilat janë nga vendi, rajoni dhe bota, duke nisur me njëherë me një ngjarje që ka shokuar botën dhe që është komentuar nga ndërkombëtarët, por jo vetëm. Flasim për sulmin ajror të Izraelit kundrejt qytetit jugor të Rafah në rripin e Gazës, ku përpasoi kanë vdekur 45 persona, mes tyre gra dhe fëmijë sipas zyrave shëndetësore, ndërkohë që këto janë pamë të publikuara nga media Al Jazeera, të cilët tregojnë në fakte dhe avancimin e tankeve. Vijojnë bombardimet intensive, qytetarët të cituar nga media ndërkombëtare thonë se tanket izraelite kanë avancuar më në qendër të qytetit pranë xhamis Al-Afda. Ky sulm ka shkaktuar protesta globale. Do të shohim së bashku reagimet e ndërkombëtarëve, të cilët e kanë bërë thirrje qeverisë izraelite që të ndalojë në fakt edhe këtë luftë në vimësi dhe sulmet ajrore dhe toksore, dhe gjithashtu të jetë edhe në paralelizëm me ligjet ndërkombëtare. Shohim në ekran reagimin që na vjen nga presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan, i cili ka shprehur se Izraeli ekspozoi ngjyrat e vërteta, sulmi i së dielës dhe ato në vimësi kanë ekspozuar natyrën tradhtare dhe të përgjakshme të shtetit terrorist. Kështu ka thënë Recep Tayyip Erdogan, avokatëve në Stambol në një fjalim televiziv, ndërkohë që gjithashtu ka sulmuar dhe kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, duke thënë se Netanyahu i luftuar dhe rrjeti i tij duke përpjekur të zgjerojnë kontrollin mbi pushtetin, duke masakruar njerëz pasi ata nuk arritën të mposhtin rezistencën palestineze. Ndërkohë shohim reagimin e presidentit francez Emmanuel Macron, i cili shprehu zemërimin për sulmen dhe kërkoi një armë pushim të menjëhershëm. Këtë operacione duhet të ndale, nga shprehur Macron në platformën e tij në X. Nuk ka zona të sigurta në Rafah për civilët palestinez. U bëi thirrje për respektim të plotë të ligjit ndërkombëtar dhe një armë pushim të menjëhershëm. Reagimet të ngjashme na vijnë nga ministri i jashtëm Gjermanisë Annalena Baerbock dhe gjithashtu shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell, të cilët shprehen se një vendim i gjykatës lartë të OKB-s që urdhëronte Izraelin të ndalonte sulmet duhet të respektohet. Nëse lexojmë reagimin e Borrell në platformën X, nuk ka asnjë vend të sigurt në Gaza. Të sulme duhet të ndalohen menjëherë, ka shprehur ai. Ndërkohë që në ekran shohim ministrin e jashtëm spanjoll Jose Manuel Albares, i cili gjithashtu bëri ehon të njëjtës qasje, duke kritikuar mungesën e mirësjelljes diplomatike treguar nga Izraeli në veprimet e tyre të fundit kundër diplomatëve europian. Ai ripohoi nevojën për një ampushim të menjëhershëm dhe theksoi rëndësinë e respektimit të së drejtës ndërkombëtare. Bombardimi një ditë më parë është një ditë më shumë me vrasjen e civilëve të pafajshëm palestinez. Kjo thekson atë që ne kemi quajtur për një kohë të gjatë një dhunë, një sulm i tmerrshëm, gjenocid, dhe gjithashtu kërkohet një armë pushimi menjëhershëm. Shohim reagimet e organizatës për mbrojtje të refugjatëve palestinez, të cilët e cilësojnë në fakt Gazën si një ferr në tokë, dhe shohim në fakt edhe reagimin e sekretarit përgjithshëm Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres, i cili gjithashtu mban edhe të njëjtën linjë në reagim. Nuk ka asnjë vend të sigurt në Gaza. Ky tmerr duhet të ndaloj menjëherë pas edhe vrasjes së civilëve të pafajshëm, të cilët në fakt ishin thjesht në kërkim të mbrojtjes si pasoj e këti konflikti vdekje prurës. Si kujtojmë se në fakt ajo që është sulmuar kanë qenë kampe me tenda, pikërisht në një zonë ku palestinezët vijojnë edhe tentativat e tyre për të larguar luftës edhe për të kërkuar shpëtim. Ndërkohë, vetë kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi se ajo çfarë ndodhi ishte diçka tragjike dhe se Tel Avivi do të hetojë një incident të tillë. Ky ka qenë reagimi i kryeministrit Izraelit Benjamin Netanyahu, ndaj cilit është lëshuar dhe urdhër arrest nga kryeprokurori i gjykatës së Hagës për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Dhe siç pam pak më parë, udhëheqësit botëror bëjnë thirrje një zëri dhe kërkojnë zbatimin e urdhrit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që Izraeli t'ia fund sulmit në Rafah. Vijojmë me të tjera informacione të cilat janë bërë virale në platforma sociale dhe që kanë si protagonist një të ri shqiptar, i cili është konsideruar nga mediat amerikane si i fejuari hero, i dashuri hero. Ai së bashku me të fejuarën e tij, 23 vjeçari Petrit Aliaj, u sulmua në një stacion metroje në New York nga një person, një 49 vjeçar me precedent të mëparshëm penal me acid. Petriti
përdori trupin e tij si mburoj për të shpëtuar të fejuarën e tij dhe përpasoi ai u doq vet. 30% e trupit të tij është i djegur dhe momentalisht është duke marrë trajtimin në një spital në New York. Dhe i duhet të qëndrojë në spital për një javë për të rekuperuar. Ndërkohë që vet personi arrestuar për veprën e tij penale, 49-vjeçari identifikuar si Niall Taylor, ka pasur dhe precedente më pashëm penal për ngjarje të ngjashme, ndërkohë që ai është arrestuar, ka dalë përpara gjykatës, patjetër që do të vijojë edhe dënimin e tij me vite burg dhe gjithashtu është dënuar me $250,000 për të paguar në fakt edhe lirimin e tij. Dy shqiptar që na bëjnë krenar në fakt. Bëhet fjalë për Andrin Vuthaj dhe Vesa Ibrahimi, të cilët janë diplomuar në Akademinë Ushtarake Amerikane West Point, si një nga akademitë më prestigjioze në botë, të cilët gjithashtu janë përuruar nga presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila ka shprehur se përkushtimi dhe puna e të dyve kanë dhënë rezultate dhe se Kosova është krenare për ta. Ka theksuar gjithashtu dhe faktin që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden ka qenë prezant për të uruar të diplomuarit, të cilët Osmani thekson se do të kthehen në forcën e sigurisë së Kosovës për të shërbyer dhe për të mbrojtur Kosovën. Ja si duket ekselenca, duke shpërndarë kështu edhe foton e Andrin Vuthaj dhe Vesa Ibrahimit, të sapo diplomuar si kadet në Akademinë Ushtarake Amerikane West Point. Për të parë të tjera momente që gjithashtu ka marrë shumë komente në botën virtuale, ka qenë Sadri Shala nga Partia Demokratike e Kosovës, i cili vijon qëndrimin e tij në Tel Aviv dhe aty ka takuar një shkrimtar i cili përgjatë edhe luftës Kosovës ka raportuar pikërisht mbi sulmet në masakrën e Reçakut. Gjatë qëndrimit në Tel Aviv, Sadri Shala ka takuar shkrimtarin izraelit dhe i ka dhuruar atij edhe flamurin e Kosovës, në shenjë mirënjohjeje. Do të flasim për informacione të cilat na vijnë nga fusha e sportit, nga futbolli specifikisht dhe informacione që kanë të bëjnë me kombëtarin Kuqezi që nisë dhe aventurën e saj në kampionatin Europian Euro 2024. Vetëm një ditë më parë informua në fakt edhe për formacionin e kombëtares, ku pam se disa prej futbollistëve janë në jashtë, një prej tyre është edhe Sokol Cikalleshi, i cili vetëm pak më parë në platformat e tij zyrtare në rrjetet sociale ka bërë një deklaratë publike duke shprehur kështu se është tërhequr nga kombëtarja. Sulmuesi i cili ka kontribuar për shumë vite për përfaqësuesin ka vendosur të largohet pasi nuk u grumbulluar për në European 2024 në Gjermani. Në reagimin e tij ai shprehu se është fundi i një rrugtimi, rrugtimet janë të bukura, me uljet dhe ngritjet e veta gjatë rrugtimeve. Nëse gjërat i ke bërë siç duhet, fundi është i lumtur, paçka si jo gjithmonë e zgjedhin vetë mënyrën. Ka qenë një krenari, shpreh Cikalleshi në postimin e tij, dhe emocion i papërshkrueshëm përfaqësimi i fanellës së ekipit kombëtar të futbollit. Bartja e emocioneve të një kombi mbi shpinë është sa privilegj, aq edhe një përgjegjësi e cila më ka bërë të përulur dhe mirënjohës ndaj çdo kujt që besoi, ndaj çdo kujt që më dha kurajo për të vazhduar dhe padyshim në mënyrë të veçantë ndaj çdo kujt që brohoriti për mua. Në këtë reagim të tij emocional, të mbushur në fakt pikërisht me këto ndjenja mirënjohje dhe krenarie, ai shpreh se kështu e përfundon në fakt edhe rrugtimin e tij në kombëtaren Kuqezi. Duke qëndruar në informacionet të cilat na vijnë nga fusha e sportit, nga bota e sportit, ka qenë presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Bega, i cili ka zhvilluar edhe një ceremoni zyrtare, pikërisht për kampionat e Shqipërisë në futboll. Bëhet fjalë për skuadrën e Egnatias. Në këtë ceremoni të veçantë për këta kampion, futbollistët e ekipit të Egnatias me trofeun e kategorisë superiore dhe Kupën e Republikës në duar, ishin të ftuarit te kreu të shtetit. Presidenti i Republikës përcolli përgëzimet për këtë arritje historike të skuadrës së qytetit të Rrogozhinës, e cila hyri në librin e art të kampionëve të Shqipërisë dhe konsideroi fitoren e tyre të merituar. Shprehu se rezultati i arritur do të mbahet mend gjatë nga shqiptarët, pasi u dëshmua triumfi i arritur përmes investimit serioz, sakrificave dhe frymës së përbashkët të ekipit, duke postuar kështu edhe këtë video të momenteve kryesore të kësaj ceremonie të veçantë. Gjithashtu, djemt e skuadrës Egnatia si dhuruan presidentit fanellën e skuadrës me dedikimet personale, ndërsa kapiteni i skuadrës i ofroi presidentit Begaj vendin e të ftuar special për të ndjekur ndeshjet brenda dhe jashtë vendit.
Për herë të parë kalon në brigjet shqiptare krocera e madhe e quajtur Seabourn Quest me 428 pasagjer turist, kryesisht amerikan, por gjithashtu nga Kanadaja, nga Kili, nga Malezia dhe vendet të tjera. Bëhet fjalë për këtë krocer të jashtëzakonshme, e cila quhet ndryshe dhe si eksploruesja e Mesdheut. Është ndalur këtë mëngjes për herë të parë në Durrës. Nga 22 shtetet botës janë vizitorët të cilët do të shijojnë bukuritë e Durrësit, e Krujës, Tiranës dhe Beratit, duke bërë kështu Shqipërinë pjesë të pandashme të tureve në për gjevahiret e Mesdheut. Një vepër arti e cila daton në vitin 1986, kur nuk shkojnë në stadium, është pikërisht kjo pikturë e realizuar nga piktori Guri Madhi. Një vepër në fakt që sjell shumë emocione me shumë nostalgji ndoshta edhe për tifozët më të mëdhenj të futbollit, e cila tashmë është pjesë e ekspozitës së madhe të Muzeut të Futbollit në Gjermani. Ka qenë kryeministri Edi Rama i cili ka ndarë në fakt këtë pikturë dhe momente nga ekspozita në Muzeun e Futbollit në Gjermani. Realizimi i veprës përkon me zhvillimin e kampionatit botëror në vitin 1986 në Meksiku, fituese doli Argentina. Pasqyron disa persona që shohin një ndeshje futbolli në shtëpi, teksa gëzojnë për golin e shënuar. Kjo pikturë do shfaqet në Muzeun Gjerman në prag të Euro 2024 që zhvillohet në Gjermani, ku pjesë do të jetë edhe Shqipëria në grupin B së bashku me Italinë, Kroacinë dhe Spanjën. Kryeministri Edi Rama shkruan se ekspozita në Muzeun e Futbollit në Dortmund gërshëton botën e futbollit dhe atë të artit në një ambient ku ka një ndërveprim mes veprave artistike që drejtojnë temën e futbollit në modernizimin evropian të shekullit 20. Do ndalemi tashmë në disa informacione të cilat na vijnë nga Papa Francesku, kreu i Kishës Katolike dhe deklaratat e tij të cilat kanë bërë shumë zhurmë jo vetëm në mediat italiane, por në ato ndërkombëtare, jo vetëm për popullin italian, por edhe për atë ndërkombëtar. Flasim pikërisht për Papa Francesku, i cili në fjalimin e tij ka përdorur një term i cili konsiderohet ofendues për personat me një qasje tjetër seksuale për personat homoseksual, pjesë të komunitetit LGBT. Është vendosur një qendër të kritikave për shkak se ka përdorur një term ofendues dhe ka bërë në fakt që shumë qytetarë në Itali të dalin edhe kundër tij. Në torin e kaluar u vendos që pjesëtar të komunitetit LGBT mund pranoheshin në seminarët për priftërinj për aq kohë sa ata nuk kishin një jetë seksuale, por ky vendim u bllokua nga Papa Francesku. E cili, së fundmi, gjithashtu ka mbajtur edhe një monolog në sheshin e Shën Pietrit. Së bashku, në fakt, ka qenë aktori Roberto Benigni, i cili ka folur për para dhe gjithë popullit që ishte duke ndjekur edhe Papa Francesku dhe para Papa Francesku duke folur në fakt për dhurimin e dëshuris. Në moment, Roberto Benigni ka shprehur se për çfarë i kemi puthjet nëse neve nuk i japim ato. Dhe përpasoj me njëherë ka shkuar, ka ngjitur shkallët, ka kaluar mes fëmijëve që ishin të vendosur aty dhe ka dhënë një puthje miqësore Papa Francesku në të dyja faqet. Detto Francesco, vinciamo subito, è una bella idea, no? Parte di tutti loro, un bacio che ne vale 100.000, un bacio. E kështu përfundojmë Virtual Wars, unë ju rikujtoj se mund të gjeni në platforma tona sociale, mund të klikoni në web faqen abcnews.al, ku dhe gjeni këto lajme, por edhe shumë të tjera të përditësuara në koreale, por mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirë pafshim. Не вгадай!